Unë nuk po të them se çfarë do thoshte ndonjë profesor i opozitës, se ata kanë të diskursin e vet të argumentuar pse jo, ndaj kësaj logjikës që përmendët ju. Megjithatë, unë do doja të ndalojmë tek një tjetër çështje që ka shumë interes gjatë ditëve të fundit dhe që unë me sa kemi biseduar dhe me stafin tuaj, të avokatit popullit, ka dieni pra për këtë çështje, siç është ardhja e azil kërkuesve nga Italia në Shqipëri. Kanë rënë 12 nga ata 16 që erdhën, se tani vetëm emrat ju kanë ngelur pa ju mësuar dhe ne atyre sepse po gërmojmë gjithë nga pak. Mbasi do të ketë dhe tjerë, do të ketë një val më të madhe. Tani çfarë po ndodh me ta? Unë di që ju mundet dhe nëse dëshironi dhe pa njoftuar madje, ju mund të shkoni në kampin e gjadrit dhe të interesoheni për shëndetin e tyre, për mënyrën se si ata janë regjistruar, për plotësimin e formularëve. Ja. Për këtë jo, mënyrën se janë regjistruar, plotësimin e formularëve jo. Deri ku mund shkoni ju për të interesuar për ta? Okay. Atëre, ky është një rast atipik. Edhe duke qenë një rast atipik, si ushtrim ka një sër sfidash nga pikpamja e të drejtave të njerëzit. Pra, si institucion vendor, kemi pasur sfida tona, qëndrimet tona në lidhje me ato që kanë qenë parashikimet e marrëveshjes. Më herët, po ta mbani mend, kur u bë kjo marrëveshje, ka pasur goxha debate dhe diskutime, ka pasur debate në nivel evropian, edhe në Parlamentin Evropian, edhe në Komitetin e Ministrave të Këshillit të Evropës, pasi në pamjet të parë të gjithë pa lexuar tekstin e marrëveshjes, kishim një moment të një gjëje të re të ndryshme e cila po ndodhte. Po. Sigurisht që është atipike sepse përgjegjësia e vendeve në lidhje me pritjen e emigrantëve është një përgjegjësi fillimisht individuale e çdo shteti, pasi ka për detyrë që të garantojë mbrojtje dhe të jap mbrojtjet e përkohshme qytetarëve të cilët vinë në territorin e tyre dhe deklarojnë se kanë nevojë për mbrojtje, por nga ana tjetër, vende të ndryshme, realitete të ndryshme qasen në mënyra të ndryshme. Bashkimi Evropian, duke qenë një të themi një shtet apo një hapësirë e përbashkët në lidhje me këtë çështje, ka rregullat e veta marrëveshjen e Dublinit se si brenda përbrenda kufive të Evropës do trajtohen të tëra flukset migratore. Them kjo, ka edhe azil kërkues, migrantë të cilët globalisht situatë, ose jo në mënyrë të unifikuar, jo një shtet me një shtet. Atëherë, ka përgjegjësi Shqipëria dhe Italia. Ta shpjegoj. Ka përgjegjësi individuale, ka përgjegjësi globale, ka përgjegjësi rajonale. E rëndësishme është që të tëra vendet e botës kanë kuptuar dhe është miratuar një instrument shumë i rëndësishëm që quhet Global Compact, që thuhet dhe thotë: flukset migratore nuk mund të trajtohen në mënyrë individuale nga asnjë shtet. Do duhet që qasja, rregulla të jenë të tëra të përgjithshme se si do të trajtojmë emigrantët. Por ky nuk është rasti. Jo, ky nuk, t'ja t'ua shpjegoj. Në këtë kuadër dhe në këtë rast, ato kanë përcaktuar rregullat e përgjithshme. Se cilat janë ato garanci që në mënyrë të përgjithshme ne duhet t'ia japim refugjatëve. Konventa e Gjenevës e ka përcaktuar qartë cilat janë garancitë që ne duhet t'u japim të gjitha vendet që kanë nënshkruar të marrëveshje, duhet t'u japin këtyre emigrantëve individualisht apo jo. Është pala italiane garante? Atëre. Apo jemi dhe ne, si thua, se këtu do të shpjegoj. Po, t'ua shpjegoj. Ka disa garanci procedurale administrative, ka disa garanci të drejtave të njerëzit. Vizavi garancisë procedurale, pra trajtimit afateve, të trajtimit të ankesës së tyre për azil, kjo është një çështje e legjislacionit të vendit ku do të ku ata kanë hyrë, që është Italia. Ndërsa vizavi trajtimit njerëzor të këtyre personave, pra mos mungesës së shkeljes së të drejtave themelore të njeriu, është përgjegjësi e vendit ku ata qëndrojnë. Edhe e vendit ku ata qëndrojnë. Pra, se diçfarë është keq kuptuar mbase kjo çështje që ajo është si tokë italiane tani të themi në thonjë, pra gjabri dhe aty çdo gjë menaxhohet nga italian. Nuk mund të jetë kështu. Është atipike, pra siç edhe e thash, është atipike. Ky është një pikpyetje që edhe neve na lindi në momentin e parë kur pa marrveshjen. Avokati popullit ka paraqitur një opinion amikus kuria pranë gjykatës kushtetuese në lidhje me këtë çështje. Ne kemi menduar se marrveshja ka pasur nevojë për të trajtuar dhe për të sqaruar pikërisht këto element. Pra ne këtë kemi thënë, kjo marrëveshje, e cila nuk ka asnjë referencë dhe asnjë parashikim ligjor, cili do të jetë autoriteti i cili ka për të garantuar mbrojtjen dhe lirinë e drejtave të njeriut të këtyre personave, ka nevojë të përmirësohet. Ju tani çfarë mund të bëni brenda? Ja ta shpjegoj.
Gjykata kushtetuese i mori argumentat tona, dëgjoi argumentat e qeverisë, dëgjoi edhe argumentat e palës kërkuese dhe doli me një vendim i ngushtë, vendimi 5-4, por ama vendim i cili është i detyrueshëm sot për të gjithë personat që janë në Republikën e Shqipërisë. Që thot, sipas vendit që ka marrveshja në hierarkinë e burimeve të së drejtës në Republikën e Shqipërisë, nën kushtetutën, nën konventën evropian drejtave të njeriut, nën konventën për garantimin e trajtimit njerëzor të qytetarëve dhe mungesën e trajtimit shnjerëzor, vjen ky protokoll, pastaj vjen gjithë ligjin për azilin dhe çdo legjislacion tjetër. Në këto kushte, ky protokoll duhet të garanton për sa i përket të drejtave administrative do të zbatohet ligji italian, ndërsa për sa i përket të drejtave të njeriut, e drejta torturës, e drejta për një kundër torturës, e drejta për një qëndrim të denjë dhe për një jetesë të denjë, ka mbi kaprit, ka doppio mbrojtje, edhe nga Italia, edhe nga Shqipëria, duke qenë se ka mbrojtje të përforcuar, thotë qartësisht vendimi i gjykatës kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, duke konsideruar ne se këta shtetas kanë mbrojtje të përforcuar, vlerësojmë që kjo marrëveshje nuk është në kundërshtim me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë dhe Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut. Më duhet të kujtoj që ndryshe nga shumë kushtetuta të botës, Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë e konsideron si referencë minimale, thotë, të drejtat e njeriut janë të paktën ato, kemi më shumë, po të paktën ato që janë në Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, në mënyrën se si ka interpretuar Gjykata Evropiane të Drejtave të Njeriut. Jemi avangard në lidhje me këtë drejtim, sepse bëjmë referencë në një dokument rajonal shumë të rëndësishëm. Pra ju, si institucion, mund që të hyni brenda kampit dhe të shikoni gjendjen e tyre? Pa. Dhe të evidentoni nëse ka pasur ndonjë keq trajtim, po themi ose si janë kushtet të cilat gjykata do trajtohen. Pra, a u japim ushqim, a kanë mundësi për të luajtur, për të folur, për të pasur interaksion me njerëzit, a kanë mjekimin e duhur, a kanë kujdes shëndetësor, a kanë mundësi të lahen. Do të thënë ato që janë një sër elementësh të cilët ne kemi, siç e kemi për personat që ndodhen në Shqipëri dhe janë për shkakun në sistemin ton penitenciar, ashtu janë dhe rregullat që ne duhet të shikojmë në këto kampe. Numri aktual është shumë i vogël dhe nuk besojmë se është ky momenti për të vajtur dhe për të bërë një verifikim. Ndërpyetjet e fundit, po sikur ky numër të rritet ndjeshëm, po them. Do të rritet numri ndjeshëm, kjo është pa diskutuar, do shkojë deri në 3000. Ne presim që numri të rritet. Atëherë, nëse se këtë do të thosha, e menaxhojmë dot ne? Aktualisht qendra është për 800 persona dhe ne sigurisht që menaxhohet sepse ne mund të bëjmë vizita verifikuese, nuk do jemi vetëm ne që do bëjmë vizita verifikuese, ne do bëjmë vizita verifikuese, është enti përkatës në Itali që do të bëjë vizita verifikuese sepse mandati i tij vazhdon për sa kohë që ajo konsiderohet tokë administrative italiane. Ato kanë edhe mandat më të gjerë se hyni sepse mund të verifikojnë edhe procedurat administrative. Kanë të drejtë kërkojnë azil në Shqipëri këta persona? Pastaj po. Kanë të drejtë. Po, azil nuk i ndalon. Azil nuk i ndalon që ata persona të kërkojnë azil më tej në Shqipëri dhe ne do të garantojmë, do t'u japim të drejtat, do t'u garantojmë të drejtat që u japim qytetarëve të tjerë si që kërkojnë azil. Çdo emigrant tjetër. Se ne vjen keq se edhe ne harrojmë që kemi qenë një popull emigrantësh. Jemi ende jemi një popull. Kemi qenë shumë në vitet 90 dhe kemi emigruar ne, nuk besoj se ka emigruar në përqindje, ndoshta po, kemi emigruar shumë dhe prandaj them që duhet ta ndryshojmë pak këtë mentalitetin edhe psikologjinë. Unë ndjej për shkakun vërtet shumë keq që pati protestë në pritjen e tyre të emigrantëve. Unë do preferoja dhe do kërkoja që emigrantët, nëse ka një problematikë, ata emigrantët mos shkonin nga një vend në tjetrin, nga një qendër në tjetrën për të gjetur, të themi, atë të drejtën që ata pretendojnë, sepse secili prej tyre pretendon që ka ardhur në një vend Bashkimit Evropian apo edhe në Shqipëri për të shpëtuar një problemi i cili hyn në ato që konsiderohen raste për të cilat jepet mbrojtja për të gjithë qytetarët. Por unë dua t'ju kujtoj që ne kemi në Shqipëri, kemi persona të cilët kanë kërkuar azil brenda në Shqipëri dhe numrat, shifrat, neve i kemi. Unë kam një shifër për vitet e për t'ua treguar, në vitin 2021 ka pasur 66 shteta se kanë kërkuar azil në Shqipëri. 66. Në vitin 2022, 125 shteta. Për cilat pasuja më shumë të?
pak, arsyet nuk mund të di se ato janë individuale, por janë edhe personale, dhe janë konfidenciale. Në vitin 2023 ka pasur 260 vetë që kanë kërkuar azil në Shqipëri, në vitin 2024 85 vetë deri më tash. Dhe sigurisht që edhe për të shkaktuar rritje, duket që ka një rritje, pra nga 2021 varet nga vitet. Tre pasere ka, do të thënë varet edhe si janë flukset migratore, por shumë në 2020 s'ka pasur pothuajse fare për shkak të Covidit edhe ngjarje të ngjashme. Në këto shifra nuk hyn ata persona emigrant, të cilët, për të cilët Shqipëria ka firmosur një marrëveshje të mëveçme, apo një gjendje lejmi të përkohshëm, për shembull personat e Ukrainës, Ukraina si që erdhën dhe në udhëm lejmi të përkohshëm, ato nuk futen në këtë shifër. Afganët gjithashtu. Okej. Okay. Na kishim dy çështje, kisha disa gjëra tjera, por kjo tregon se do ta lëm të hapur takimin për një bisedë tjetër. Jo, me shumë kënaqësi do vija prapë Drini, se kam shumë kënaqësi të bisedoj me ty. Ishte kënaqësi ime e gjitha. Faleminderit Zonja Ballanca, nga Institucioni i Avokatëve të Popullit, që drejton tashmë për 7 vitësh të institucion, na tregoi pak më shumë detaje rreth disa zhvillime, dy zhvillime të aktualitetit, protestave dhe azil kërkuesve që ne kishim dhe interes në fakt për shkak të aktualitetit që ne ndjekim me shumë vëmendje. Do të shkëputemi për pak minuta dhe rikthehemi sërish në orën 18 të flasim për politikën me Agron Sheajn.